presidentit të Unionit Artistik të Kombit Shqiptar, Zoti Azgan Hakla. Ju përshëndesim të gjithë, ju urojmë faleminderit që keni marrë pjesë në evenimentin më të madh të trojeve shqiptare Sofre Dardone. Edhe ndër drogitje ju lutem. Ju urojmë të gjithë faleminderit shumë. Miru të akushin të tjerat edhe nëse prama, faleminderit. Hajde bale quna. Oh, yeah.
Donim se ti, se ti, s'forsku me mami.